Zata terroriste, brigadën e Veriut dhe mbrojtjen civile. Pjesëtarët të saj kanë marrë pjesë në sulmin në Banjska dhe kemi herojin e vrarë. Kemi policin tonë të vrarë. Se duhet provë tjetër? Sepse jena të hull për një organizat tjetër, zotëri mos e... Jo, falë. Nuk lejohet dhe nuk kërkohet asnjë lloj procedure për personat që i kanë takuar asaj organizate, që të vërtetohet, domethënë, për t'i ndaluar politikisht. Vetë fakti se i ka takuar asaj organizate, pjesëtari i listës serbe, organizata të cilat Kosova i ka shparë. Lista serbe. Si ndolet lista serbe jemi. Domethënë, ndalën listën serbe, është të organizat, ko tjetër se li. Domethënë e marrin Bin Ladenin si aktor terrorist, e ndron partinë dhe futet në një parti tjetër dhe Shtetit që e ka për një me një organizatë politike branda strukturës amerikane. Përbes nuk vedi pse po të interesant për ata që e kam për një me... Mëse relativizoni terrorizmin. Çfarë relativizimi, unë përdojnë pse s'pe kam për një me, pse për një me nuk për shpollin terroristë, mu që për më shqetësën. Dërso juve nuk e di pse nuk për shqetësën, pse... Jo, ne jo na shqetësën mbrojtja. Apo mendojnë që Sami Kurteshi dhe Alban Krasni që e kanë togrin ligjor me shpoll terroristë, a mendojnë që? Jo, se kanë. Po apëshet që se kanë seriozisht, unë për çdo po them. Qysh me po seriozisht, qysh me po është pe kritikojmë prokurorin, pe kritikojmë gjykatën, pe kritikojmë ministrit e linjës, pe kritikojmë kurtin që se nëzori atletër, si që nëzori për brigadën e Veriut, ta bëjmë kritikën si që është. Jo, me thonë, po mos të merë pjesë lista serbe se na e dim që ata janë terrorista kështu. Ti ndjekim procedurat e lidhshme, sepse shteti i ka qështu mekanizma, nuk ndjek. Me që u përmendën edhe antarët e KQZ-s, sot avokati i popullit reagoi duke kërku prej akterëve politik të përmbahen prej një gjuhë fyse ndaj kundërshtarëve të tjerë, por edhe ndaj mediave e kemi një rast që eskaloi dje në gjuhë edhe të ndërmjet Lushtakut dhe Matoshit, qysh po e vlerëson diskursin politik me këtë fjalor në këtë periudhë para fushatës. Me ndërlidh edhe me temën paraprake, shkurtimisht është veç që dopsimet këto që bën kundër kandidatëve ose kundër taborëve politike, mundohen që me shku sa ma përafër me në kufinin institucional, që me shpoll në ashtat t'ja shlish me terroriste e tjere, për me fitu një avantazh politik. E kjo është pak problematike për shkak se kjo avantazh politik mas nej nuk ka bazë, mas nej nuk ka një bazë të fort, edhe gjithmonë sforcohet me kalimin e kohës. Për shembull sot, për zona e kemi veç kundër kushtetus, sa e kemi në debat që të fjallë kundër kushtetus, të më dhonë kryeministri, opozita, lista sërshë, të më dhonë veç për fitime të pojena politik. Qa është, akoma ma keq është që, unë përshamë një mithari i Habermasit, një teoricentit e bisedu ma herët me Arbin, ideja është që debatet, në më thonë, du të me arë prej poshtë. Pa instanca dhe pa ndikim ekonomik asë shtetënor të pushtetit. Du të me arë në dërmjet qytetarëve të lirë, që pushtetit